Mbi 200 miliard dollar ndihma për Covidin mund të jenë vjedhur. Më shumë se 200 miliard dollar mund të jenë vjedhur nga dy programe të mëdha për lehtësimin e situatës ekonomike të shkaktuar nga përhapja e COVID-19, gëson inspektori i përgjithshëm i Agjencisë Amerikane për Biznesin e Vogël, i cili po hetonë programet e financuara nga qeveria federale që ndihmuan bizneset e vogla të mbijetojnë krizën më të rëndë të shëndetit publik në më shumë se 100 vjet. Shifrat e publikuara nga inspektori i përgjithshëm i Administratës Amerikane për Biznesin e Vogël janë shumë më të larta se parashikimet e mëparshme dhe nënvizojnë se sa të cënuara ishin nga mashtruesit programet për mbrojtjen e pagave të tuas gjatë pandemisë, veçanërisht gjatë fasave të para. Raporti inspektorit përgjithshëm thotë se rreth 17% të gjitha fondave të dispursuara për aktorë që kanë mundësi të kenë mashtruar dhe si pas raportit vlerësimi i mashtrimit në programin UAS për dëmet ekonomike është më shumë se 136 miliard dollarë.